Ndërko, kemi zhvillime të tjera, do rikthehemi te zhvillimi sa po të kemi lajme të reja nga kolegu Eni Ferrati, por kemi zhvillime të tjera në Bruxelles. Në të momente, vetë përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, Josep Borrell, ka konfirmuar se ka nisur takimi me Albin Kurtin për deeskalimin e situatës. Term që i përdorur gjërësisht javët e fundit, deeskalimi ose ulja e tensioneve, nëse ta themi në gjuhën shqipe, mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe për të folur për këto zhvillime, çfarë duhet presim nga takimi Kurti Borrell, kam kënaqësinë të kem kontaktuar në Telegraf kolegun tim Muhamet Hajrullah. Muhamet, kënaqësi të kem në transmetim në këtë orë. Përshëndetje Thimi nga Prishtina. Atëherë Muhamet, vetë Borrell pak minuta më parë përmes një Twitteri njoftoi nisjen e zyrtarit të këtij takimi, por çfarë duhet presim nga ky takim, nga informacionet që ti ke, padyshim janë shumë më të shumta se ato që kemi ne në Tiranë. Po, realisht tashmë janë publikuar ashtu siç e thatë edhe jo fotografitë dhe videot nga takimet e kryeministit të Kosovës zotit Albin Kurti me përfaqësuesin e lartë zotin Borrell dhe ndërmjetësin e Bashkimit Evropian zotin Lajçak. Dhe më pas pritet të ndodhë një takim tjetër i dy këtyre përfaqësuesve të BE-s me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Ajo çfarë mund të them është që prej deklaratave se nuk do të shkojmë në Bruxelles, edhe zoti Kurti edhe zoti Vučić sot janë në Bruxelles dhe nëse nuk takohen ata mes vete, i bie që ata janë në Bruxelles dhe janë duke komunikuar sa i përket asoj se çfarë po ndodh edhe në pjesën veriore të Kosovës. Mendoj që thimi ju e dini që dialogu është e vetmja zgjidhje sepse edhe komuniteti ndërkombëtar, specifikisht Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe Bashkimi Evropian dhe shtetet specifike kanë kërkuar nga dy palët që të ulen në tryezën e diskutimit dhe të flasim për të ardhmen e dialogut, sepse tashmë kemi disa le të themi pozita të qarta që i ka dhënë Kosova dhe që i ka dhënë Serbia, mirë po në anën tjetër dihen edhe ato se çfarë ka thënë komuniteti ndërkombëtar. Pra ata po kërkojnë uljen e tensioneve, kthimin në takimet e dialogut që këtë që pëndohë në Bruxelles sot, dhe besoj që kjo të tjetë në soazën e asoj që të ullin tensionet. Unë mendoj që edhe nëse nuk takuan zoti Kurti me zotin Vučić, të pak të kemi një lëvizje sa i përket pikave të cilat tashmë janë zyrtare edhe për Beogradin edhe për Prishtinën, që janë tri çështje, pra të merrem me vesh për zgjedhjet e reja, të largoj Kosova ato forcat që është të njësi speciale nga pjesa veriore, por edhe natyrisht që Serbia të mos pengoj dhe të blokoj serbët që të dalin në zgjedhje dhe të marrin pjesë në mënyrë demokratike në katër komunat e pjesës veriore të Kosovës. E kuptoj, por Muhamet, realisht çfarë do të thoshte, çfarë do thotë takimi mes Kurtit dhe Vučić dhe çfarë do thotë mos takimi me tyre? Pra si mund ta përkthejmë nëse ata takohen, pra është një hap pozitiv, por nëse ata refuzojnë takohen, vetë Vučić ka thënë që nuk flas me Kurtin. Po nga ajo që dy të thanë se nuk do të shkojnë, madje zoti Vučić ishte duke thënë se nuk do të shkoj fare dhe pastaj ndroi qasjen, ndërkohë që zoti Kurti tha që unë kam një kusht apo një do të shkoj në Bruxelles pasi që ne të marrim informata për kidnapimin e policëve të Kosovës që të cilët tashmë një javë ndodhen në para burgim në Serbi. Dhe Kosova mori informata dhe i publikoi dje ato informata. Në anën tjetër, nëse ndodh ky takim ndërmjet tyre, unë prapë po e shoh një nismë të mirë. Megjithatë, nga mos shkuarja fare në Bruxelles, e cila takim mund të sillte tension edhe më të mëdha, të paktën kemi një lëvizje para, pra dy palët janë në Bruxelles. Unë mendoj që në këtë kohën e tensioneve të shtuara, në deklaratat të shtuara ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndërmjet zotit Kurti, kabinetit qeverisë dhe ministrave, por edhe në anën tjetër të Serbisë, një takim i mundshëm mes tyre mund të sillte edhe tensione politike brenda thimi, sepse ju e dini që ndryshimet të dy palëve që janë ekstremisht të kundërta njëra me tjetrën, edhe ndoshta zoti Borrell nuk do të mund ta menaxhonte një situatë realisht të tillë të tensioneve brenda
takimit dhe kjo mund të jetë le të themi ajo lëvizja e parë e mirë drejt shkollës para sa i përket shtensionimit që e thatë jo të situatës. Sepse megjithatë ka disa ditë që në pjesën veriore të Kosovës ka pasur disa protesta. Okej, jo vetëm pjesën veriore, por edhe në Graçanicë. Thjesht për ta për edhe në Graçanicë. Rasti i Graçanicës është po, te rasti i Graçanicës është pak më specifik. Ta shpjegoj për publikun tuaj në Shqipëri. Policia e Kosovës në kadrë të aktiviteteve të saj të rregullta, në bazë të një hetimi, ka burgosur një të dëshuar serb i cili ka marrë pjesë në letemi trajtimin e njerëzve në gjatë luftës së Kosovës, në aktivitetet të cilat sipas prokurorisë, sipas institucioneve të shtetit janë ky person, ky serb që është që jeton në pjesën e Graçanicës, do të shkojë në organet të drejtësisë dhe të ballafaqohet me të gjitha ato dyshime për të cilat bëhet fjalë. Në anën tjetër, çfarë ndodhi pastaj, natyrisht që kjo u përdor nga grupe të serbë, jo, sepse unë në Graçanicë u thoj shpesh, do ditë është rruga Prishtinë-Gjilan, është afër Prishtinës, dhe sot ne e pam një protestë, e cila nuk ishte shumë e madhe dorën zemër, sikur se ajo që ishte dje, le themi. Pra ka ardhur duke ulur pjesëmarrja. Këtu ka një dallim Graçanicë me serbët që jetojnë në Graçanicë me ata në pjesën veriore. Unë mendoj që në pjesën e Graçanicës, në fshatrat apo edhe në vetë, le të themi këtë komunë, ka edhe njerëz dhe serbë të cilët nuk pajtohen fare me qëndrimet e listës serbe, nuk pajtohen fare me qëndrimet e pushtetit në Serbi. Për shembull, aty në këtë komunë jeton ministri Nenad Drashi që është në qeverinë e Kosovës, jeton një politikan e tjetër, Rada Trajković, e cila është gjithashtu kundër mënyrës se si personazhi që është më i ndaluar nga policia serbe në kufi. Po, pra, dhe prandaj po them që trysnia ndaj serbëve për të bashkuar, le të themi, asaj se çfarë ndodh në pjesën veriore, këtu mund të jetë pak më ndryshe situata, megjithatë që këto protestat ishin të paralajmëruar dhe policia kishte bllokuar pjesën e lëvizjes në rrugën Prishtinë drejt qytetit Gjilanit dhe Anasjelltas dhe pastaj protesta përfundoi. Pra, situata mbetet e paqartë pjesa veriore, thimi, te çfarë do ndodh me kryetaret të ri, a do shkojmë në zgjedhje të reja, a do të kemi zgjedhje të reja të cilat nuk do të jenë të penguara, le të themi, nga grupet kriminale serbe në pjesën veriore, sepse nëse ne vendosim të shkojmë në zgjedhje dhe prapë do të ketë trysni për zgjedhje demokratike dhe dalin vetëm përfaqësuesit e listës serbe apo njerëzit të cilët kontrollohen nga Serbia, i bie që nuk është zgjidhur situata. Unë mendoj që këtu duhet një periudhë tranzitore nga kjo situatë deri te zgjedhjet e reja në pjesën veriore të Kosovës, por mos harrojmë një situatë. Kur ne po flasim, policët e Kosovës mbeten të burgosur në Serbi, nuk ka qartësim, nuk ka ndonjë informatë se çfarë pritet të ndodhë, përkundër thirrjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe, Bashkimit Evropian, madje edhe të zotit Edi Rama si kryeministri i Shqipërisë, i cili e përmendi që kjo javë do të jetë javë, le të themi, mes shkputjes apo përmirësimit të marrëdhënieve me Serbinë. Nesër është e premte, java po përfundon, nuk e di a do ta dëgjoj zoti Vučić, zotin Roma, sa i përket kërkesës së tij. Kjo mbetet të shihet deri në fund të javës. Okej, Muhamet, do ndalem edhe një tjetër zhvillim, një letër që presidenti Osmani ka dërguar kreve të partive. Por çfarë është kjo? Çfarë është kjo letër takimi? Kjo letër për takimin që ka thirrur presidenti? Jem i sinqert, kjo letër nuk u bë publike deri sot. Dhe natyrisht unë shpresoj që të paktën zyra presidencës dhe presidenca do të duhet ta publikonte këtë letër që kishte dërguar realisht te dy liderët e opozitës, dhe zoti Memli Krasniqi, kryetari i Partisë Demokratike, dhe zoti Lumer Avdijiku, kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Dhe pastaj dolën dy qëndrime, kryesisht nga Partia Demokratike, e cila fillimisht tha se refuzon këtë letër, nuk do të merë pjesë në takim, por është e gatshme për të diskutuar për datën e zgjedhjeve të reja parlamentare në Kosovë. Kretë kjo, si duket, thimi, erdhë si rezultat nga se zoti Rakosha Ranimi. Parlamentare, jo atyre vendore, para prake, okej.
Jo lokale, sepse lokalet janë diçka tjetër. Jo, ndoshta thash mos PDK-ja fliste për zgjedhje lokale në katër komuna, se ka dy komuna atje, prandaj thash, mos ishe gatshme për ato dy komuna. Zoti Memli Krasniqi sot tha që janë të gatshëm të flasin për datën e zgjedhjeve parlamentare. Por krejt kjo situatë sot erdh pasi që zoti Ramush Haradina, një tjetër përfaqësues opozitor në kuvendin e Kosovës, doli publikisht mes tjerash, përveç kritikave ndaj qeverisë dhe presidencës për mënyrën se ku është Kosova në këtë situatë, gjithashtu hodhi kritika në drejtim të dy partive opozitare, të PDK-ja dhe LDK-ja, duke thënë që nuk janë të gatshëm për të më ndihmuar, për të rrëzuar apo me mocion zotin Albin Kurti, sepse ju e dini, AK-ja ka nisë një iniciativë për të marrë votat e të gjithë deputetëve opozitorë dhe të tjerëve, sepse natyrisht në bazë të numrave ekzistues në kuvendin e Kosovës nuk ka shansa pa ndonjë votë të ndonjë deputeti të koalicionit ekzistues, apo të deputetëve të pakicave që ne i themi në Kosovë, apo edhe të vetë deputetëve 10 që janë të listës erve. Pra, pa ta, nuk mund të lëvizet para për të pas një mocion të rëzimit të zotit Albin Kurti. Edhe kretë kjo situatë, si duket ka mos pajtime edhe në atë që është kampi opozitar. Unë mendoja se kampi opozitar do të gjendë një gjutë përbashkët, le themi se një alternativ ndaj situatës ekzistues se me zotin Kurti dhe qëndrimeve të ti, por që duket as këta nuk janë në një vijë sa i përket qëndrimeve të tyre politike. Mohamed, duhet këtë dhe njerë të situatën në veri, nuk e disirë situatën e pikat e kalimit kovitar aktualisht, ka sërish blokime apo është janë rrugët e liruara? Automjetët e qytetarëve lëvizin, por ajo që farë tash më zyrtarë është që të gjitha maunat apo kamionet që vinë nga Serbia me mallra dhe kanë destinacion Kosovën apo dhe vendet tjera nuk mund të kalojnë. Kjo për faktin që Kosova e mori këtë kundërmas prej momentit që u arrestuan, u kidnapuan policët e saj. Dhe kjo vazhdon edhe sot kur ne po flasim momentalisht. Me gjitha të qytetarët lëvizin, ajo që farë ne kemi por gjatë tyre ditëve thimi është që Ministria Punëve të Jashtme të Kosovës, por edhe institucionet tjera kanë bërë thirrje qytetarëve të Kosovës, të cilët udhtojnë nëpërmjet Serbisë për diasporë, Bashkim Evropian apo edhe për ardhmën e Kosovës, që të shmangin rrugën nëpër Serbi për faktin që mund të ketë probleme, tensione dhe gjëra të tilla. Por në kohën ku ne po flasim, veturat zyrtare normale ka lëvizje, njerëzit udhtojnë, por çfarë mbetet e bllokuar është çështja e kamioneve me mallra të cilat vijnë nga Serbia. Dhe natyrisht Serbia gjatë 2-3 ditëve të fundit kemi parë një bllokadë të kamioneve që kanë ardhur nga Kosova për në territorin e Serbisë dhe janë bllokuar në pjesën e territorit të Serbisë. Por në anën tjetër gjithashtu është edhe një fakt. Unë kam parë shumë informacione që gjithashtu ka pasur edhe çështje që edhe kamionet që kanë shkuar nga Shqipëria ndoshta edhe kanë pasur për të thuar ka pjesa e Kosovës dhe për të vazhduar në Serbi, gjithashtu edhe kanë qenë disa bllokata nëse janë mallra serbe, kanë fjalën. Pra, territori Kosovës janë bllokuar edhe kamiona shqiptar për kaluar përmes Kosovës nëse ka malla serbe. Me mallra serbe, me mallra serbe, apo që e kanë destinacion Serbin për faktin që Serbia ka vendosur këtë çështjen e arrestimit dhe natyrisht punën e policisë të Kosovës, në ndërkohë Kosova mori këtë kundërmasën. Ka qenë gjithashtu një informacion që atyre ditëve që doli i pavërtet që ka të bëjë me diasporën e Kosovës, që u tha se diaspora e Kosovës realisht ka pezulluar apo ka anulluar të gjitha udhtimet për Kosovë, shkaku i këtyre trazirave në pjesën veriore dhe gjithashtu çështën që e mos udhtimet nëpër Serbi. Gjë që ndodhi e pavërtet, sepse njëra nga organizatat që punon me le të themi me diasporën, lobon dhe bashkëpunon shumë me ta, organizata Germin, e mohoi këtë që njerëz nga diaspora kanë anulluar le të themi
vizitat e tyre në Kosovë gjatë periudhës së pushimeve. Ju e dini që numri i madh i diasporës të Kosovës vjen gjatë muajve korrek gosht, por edhe duke filluar nga qershori për pushime. Është kjo koha ku njerëzit u thonë nga brenda jashtë, dhe natyrisht kjo doli pastaj si e pavërtetë, sepse njerëzit nuk kanë pezulluar. Unë po shoh nëpër Prishtinë dhe andaj Kosovës shumë tabela me regjistrime gjermane, zvicrane, francez, italis, pra megjithatë njerëzit po gjejnë alternativa ndoshta për të udhëtuar pak ma relacione të ndryshme, jo drejt për drejt përmes Serbisë, po ndoshta në për vende tjera. Muhamet Erëllau, shumë faleminderit. Gjithmonë kënaqësi të bisedojmë bashkë për lajme dhe zhvillime më të fundit në Kosovë. Faleminderit shumë. Turoj punë të mbarë, padyshim aty në Kosovë ju keni punën tashmë në këtë moment, sepse prisni takimin. Padyshim dhe ne do ta ndjekim me shumë këshëri çfarë do prodhoi takimi në Bruxelles mes Albin Kurtit dhe Josep Borrell dhe Aleksandar Vučić dhe Josep Borrell. Faleminderit edhe një herë Muhamet Erëllau.